Dy nga personazhet e spektaklit televiziv Big Brother VIP 3 më të përfolur të këtyre ditëve kanë qenë Romeo me Artën, ndoshta kjo prej ngacmimeve që dyshja ka patur me njëri-tjetrin. Arta është banorja me re formatit më të ndjekur e cila është bërë pjesë e shtëpisë vetëm 2 ditë më parë. Si s'duket çifti është kapur mat pak momente më parë kur Romeo i mbërthen reçipetat Artës dhe me sa shohim i qendër e re masazhi është hapur brenda shtëpisë së Big Brotherit. Shumë dyshime janë ngritur brenda shtëpisë se Romeo mund të ketë një lidhje jashtë, por veprimet e tij me vajzën brenda shtëpisë nuk e mbështesin këtë gjë. Kështu që se çfarë do ndodhë ditën e vazhdim mbetet për të parë. Vete Romeo gjatë një bisede me Heidin ka zbuluar se kur nuk e kishte menduar se do të qëndrej për një vajzë, teksa pohoi se është lënduar gjatë një marrëdhënie. Unë nuk e kisha menduar kur se do të vinte një ditë që do të qaja për një vajzë. Thoja unë të qaja jo, nuk ndodh, por tani kam zgjedhur që sapo të më kaloj një moment dobësie. I them vetes që kujtohu ti e ke dashur atë person. U shpreh Romeo duke nënkuptuar që fshin çdo kujtim dhe ndjen që ka patur në mënyrë të bëhet më i fortë. Por gjithashtu gjatë një diskutimi me banorët e tjerë, Romeo ka zbuluar se një vajzë që do e ketë në krah, do e ketë gjithmonë të dashur dhe se kur nuk do të martohet. Siç duket Romeo në këtë aspekt mendon ndryshe nga vllai i tij binjak Donaldi, pasi ky i fundit i propozoi për martesë moderatore së njohur, Bora Zemanit gjatë premierës së filmit të tyre 5 herë jo.